Zdo biznes, zdo kompani duhet ketë tre role në kompani. Në qovë se biznes jotë nuk i ka këto tre rolet, je duke lënë shumë lekë në tavolina, apo je duke, je duke humbur shumë. Je duke humbur shumë fitim, je duke humbur shumë kohë, nuk po e përdojnë kohën si shduhet, edhe kjo mund të të krejë probleme personale me familjen, nuk e ka për familjen, nuk e ka për vetën, për mirë për shëndetin, nuk e ka për të kujdes për shëndetin. Dhe treta është që nëse ti nuk i ke këto tre rollet në kompani, do të të që ti duke vepruar në mënyrë artizanale, në mënyrë primitive, dhe ti nuk e i kohës, nuk e i kohës. Cilët janë këto tre rollet? Okej. Okay. Roli nr. 1. Roli i sipërmarrësit. Roli më kryesor në kompani. Pronari, biznesmeni i cili ka në detyrë që të marrë këtë anijen, ta çojë në në vendin e destinacionit të durt, ta marrë kompanin dhe të xhirojë atë lloj fitimi që ai ka vendosur. Pse është ky pozicioni shumë i rëndësishëm? Sepse ky është koka dhe ky duhet të jetë njeriu më i përgjithshëm ky duhet të jetë më më i kujdesshëm. Pse? Sepse ky ka mbi kokën e pronarit janë bankat, janë gjithë stakeholders, janë grupet e interesit, janë bankat, janë klientët, janë furnitorët, janë gjithë që varen nga aktiviteti i këtij. Pse bankat, se banka ka financuar për kredin e këtij. Janë furnitorët, po sepse kanë të dhënë mallin apo kanë dhënë produktin dhe presin që të paguhen. Pse klientët sepse kanë paguar për shërbimin dhe pret. Pra, Roli konceptual, roli nëmër një është i si për por duhet të zhvillosh këtë rol. Nuk është thjesht që ke nga natyra. është tjetër gjithjesh si për dhe është komplet gjithjetër të bësh rolin e si për Mund tjesht si për por nuk bën rolin e si për marësit. Bën roli tjera. Roli një është roli si për marësit. Okay? Se qëfar është, do të ju ja them pak më vonë. Roli nëmër 2 është roli menagerial, i cili është e personi i cili merë projektin dorë edhe situash e qonë dhejnë fund. Ky rol menagerial zakonisht është pronari, është drejtori, është roli CEO, ose është menageri i shqitjeve ose i departamentit, produktit. Roli nëmër 3 është roli teknik, është e personi që bëmë punën i cili është një person, i cili është pronari, flet me klientin, takon klientin, flet me furnitorin, takon furnitorin edhe bën shërbimin. Është roli teknik është menaxheri i shitjeve, drejtori i shitjeve del vet në terren, takon klientët çdo i dhe i shërben edhe i bën. Është edhe roli i shitësit të thjeshtë, ose i punonjësit të, të, të që bën nivelin teknik, pra bën punën. Okej? Okay? Tani mbani mend këtë gjë që Për më tepër do duhet të uh, lëm një takim që t'u asaj më tepër në biznesin tuaj, sepse nuk dua të ngjaj shumë teorike dhe shumë e përgjithshme. Po mbani këto tre rolet dhe nëse dëshiron që këto tre role ti ti aplikosh te kompania jote për të rritur fitimin, për të ulur kohën që ti harxhon në biznes, për shëndetin tënd, të kujdesesh për shëndetin, për familjen tënde që të kalosh më tepër kohë me familjen, atëherë ta sugjeroj tre rolet në kompani. Nëse kjo teknik të pëlqeu dhe mendon që ta përdorësh të teknik komunikimi në marrëdhënie që ti ke me të, të tjerët, dhe vërtet kjo teknik ty të ndihmoi që të përmirësosh diçka në jetën tënde, të pres të më shkruash në WhatsApp edhe të më thuash që hej Ermi e shikoj unë provova këtë dhe më funksionoi. Kjo për efekt të rrath parë për të tjerët, të cilët të marrin shembullin tënd, mund të komentosh më poshtë ose mund të më shkruash direkt në WhatsApp por të tjerët të marrin uh, mësim nga ty që ti e përdore dhe ti kontribove të këtë tjerët në mënyrë që të përmjërsojnë komunikimin, por nga nga tjetër, uh, kjo do të ishte dhe një feedback për mua në mënyrë që unë të kuptoj që këto që po them janë gjera që funksionojnë edhe që janë gjera që janë të vërteta. Ok? Të pres, të më përshkurash në Whatsapp, në numërin një cilje që shkuruar më poshtë, ose mund të thjesht komentosh më poshtë.